Janë ulur me 8.9% blerjet e mëdha pasi qytetarët kanë më pak besim për situatën e përgjithshme ekonomike dhe gjendjen e tyre financiare. Por fundi I vitit 2020 ka qenë pozitiv për sipërmarrjet në vend, pasi sipas Bankës së Shqipërisë, në 3 muajt e fundit është rritur besimi I bizneseve në ekonomi. Kreu I qendrës së eksporteve shqiptare Alban Zusi thotë për raport TV se shumë biznese po ja dalin të përshtaten me realitetin e ri dhe po orientohen në tregje të tjera për të qëndruar përsëri në biznes. Sipërmarrjet shqiptare janë duke bërë gjitha përpjekjet për të ri-përshtatur, për të ri-përshtatur biznesin e tyre, për të riorientuar tregjet e produkteve të tyre. Dhe besoj se brenda 6 muajorit parë do kenë arritur të ri-përshtaten, do kenë arritur të rigjejnë vetën dhe të ristartojnë edhe një herë, ndoshta jo me kapacitetet e tyre normale apo maksimale, por gjithsesi do vazhdojnë të qëndrojnë në biznes në kuadër të një realiteti të ri. Për Zusin, pandemia ishte një mësim I mirë që ekonomia e vendit të kalojë në prodhim dhe të mos qëndrojë e varur nga shërbimet me fokus turizmin. Ne duhet të kalojmë në një ekonomi prodhuese. Nuk mund të jemi më thjesht një ekonomi shërbimesh. Një ekonomi tregtare. Nuk ka zhvillim ekonomik me tregti. Tregtia është në funksion prodhimit. Po sipas Bankës Qendrore, rritja e besimit se situata ekonomike është drejt përmirësimit, është reflektuar tek sektori I tregtisë pasi u përmirësua ecuria e biznesit, tek industria për shkak të rritjes së kontratave porositëse dhe tek shërbimet, ndërsa tek ndërtimi dhe konsumatori, besimi qëndroi përsëri në rënje.